Agencia e Barnave në Shtetet e Bashkuara të Amerikës miratoi për përdorimin e emergjent vaksinën kundër koronavirusit të kompanisë Johnson Johnson. Ndryshe nga vaksinat e tjera Pfizer, BioNTech dhe Moderna, për të cilat nevojiten dy doza për të qenë më efikase, Johnson Johnson aplikohet përmes një doze të vetme. Gjithashtu vaksina raportohet të jetë më e lirë si edhe mund të ruhet në frigorifer normal, ndërsa si pas studimeve ajo rezulton të jetë 66% efektive ndaj COVID-19. Kompania do të furnizoj shtetet e bashkuarat Amerikës me 100 milion doza deri në fund të qërëshorit. Ndërko, edhe Britania e Madhe, Bashkimi e Europian dhe Kanadaja kanë porositur doza të kësaj vaksine, ndërsa 500 milion vaksina janë porositur për programin COVAX. Johnson Johnson bart një pjesë të kodit gjenetik të koronavirusit. Ky kod, si pas shkenstarve, e mëson sistemin imunitar se si ta luftoj koronavirusin.